Kam ardhë në Durrës, jemi xhiro Bregudetit me mamin dhe motrën, edhe motra do të lej nam me tek lëvizje. Tani, kjo këtu, si topi e madh jeshil, është motra. Dhe motra po bën si eksperte, po kam hase po të rëshkasi, do lej kokrën në namit edhe pse s'ka njerëz fare. A, kujdes se qeni. Më duket se dashka me bë muhabet. Okej, edhe unë kam frikë qenët, po bëj si trime këtu me që jam duke filmu. Dhe shëtitoria e Golemit në mes betoni ka ronë edhe ja ku është gjendja me patinat e motrës, sa ta kalojmë këtë rërën. Okej, jepi motra tani, hajde. Ta trego talenti, blub, dorëzohet tani. Ndërkohë kemi një pamje shumë të bukur të perëndimit. Bëm ca foto super të bukura këtu edhe do përgëzojmë motrën, i themi shumë faleminderit që na ka bërë super fotosh. Shikoj se si sakrifikoj veten e saj për të më bërë mua foto. Më ka ngel mendja e kënga "Baby, be be me now, baby, baby". Yeah, cruising in a Rari, I'ma pull up to the party now. Nah, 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 nah. You ain't gotta say a word. Nah, nah, nah. Baby, we can see the world. Hajde shkojmë diku bashk. Ne e pim nga një kafe dhe tani jemi tek shtëpia e mamit, jam duke përtu me undru, por që ky ishte një mini vlog për sot.